Një zënë një zënën gjeqarë është arrestuar nga policia i shkodrës pasi është kapur me 5-4 gram lënd narkotike, kanabis sativa. Nga shërbime dhe deritoris vendore të policisë shkodër, në vim të e punës të tyre për parendalimin dhe goditin e aktiviteteve të paliqme dhe në bast informacioneve të siguruar në rrugë operative, u bëj mundur, arestimin e flagrant i si shtetasit Elvis Zebi, një zënën djeqë, banuës në shkodër, bënd të ditur policia në njuftimin zyrtartë saj. Si pas blu, me, me datë një zënën gjatë kontrolit të shtruar, një zënën djeqarit 5.4 gram lëndë e dyshuar narkotike, kanabis sativa e cila u sequestrua në cilësin e provës materiale. Materialet procedoriale ju referuan përvorisë e rethi gjithësor shkoder për veprën penale, prodhimi e dhe shqitja narkotike, parashikuar nga neni 283 fraksion një i kodit penal kryesisht në prak të fesave të fund vitit, por edhe në ditet e pare të janarit forcët e policisë të shkodrës, do të kenjë një në lidhje me parandalimin e përdorimit të lëndëve narkotike në mjedise publike, një problem kuj që është evident. Tendenca e shtimit të narkotikve, por edhe shpërndarësve si pas shifrave shnerije, që ka të dë dyronë policinë të ushtëroj me shumë kontrole.